Zef Gjonej me profesion mësues, ka disa vite që nuk shërben më si i till, pasi pas emigrimit për disa vite jashtë kufive të vendit, ai ka përfituar një tjetër profesion, atë të kultivuesit të bimës së pavlonjes. Gjonet ju krijua mundësia të përfiton të eksperiencën një agronomit mirëfillt të rritjes dhe zhvillimit të kësaj bime. Duke punuar në agrokulturë, ai njohë këtë bimë me shumë leverdi ekonomike, ekologjike dhe ambientaliste. Dhe pas thimit të Shqipëri, ai u mor me kultivimin e kësaj bime. Pavlonja ka hyrë në vendin tonë para 7 viteve, dhe fermere që e njohën lëvizjeshmërinë e saj, kanë filluar të kultivojnë gjërësisht atë, si një nga bimet me zhvillimin dhe rritjen më të shpejt në botë. Lidhur me këtë profesion, Zefi thotë: "Kjo bim çdo vit deri në vitin e 5 ecën mesatarisht 10-12 cm. Vitin e 6, vitin e 7 i bën rritje nga 7, 8, 6 cm. Kështu që kjo bim është e detyrueshme që vitin e 5 të pritet sepse nuk jep më rendiment. Ka lënë mrapa në fjetë e drunë, nuk është në mbushje. Zhvillimin krahasim me vitet e tjera ka gjithmonë në rritje. Deri në vitin e 5, kur plotëson 5 vite, kjo bim ka rritjen maksimale 10-12 cm çdo vit. Dërsa kur arrin vitin e 6, të 7, atëherë nuk është më në rritje, fillon dhe piqet drunin mbushet dhe humbet rendiment, por merr pas prapë cilësinë. Pra ky drun është e këshillueshme që në vitin e 5 të pritet dhe çdo 4 vjet të tjera të pritet." Plantacioni me bimin e pavlonjes ndodhet në afërsitë Kasharit.